Lagjia Guerrile, një nga lagjet më të populluara periferike të qytetit të Shkodrës, për vite zhvuan mungesën e investimeve. Dukshëm një pjesë e kësaj zone ka përfituar nga investimet lokale, por nga ana tjetër, pjesa më e madhe e rrugëve dhe rrugicave në këtë lagje asnjëherë nuk ka përfituar investime. Infrastruktura lëpër të dëshiruar, rrugët e ngushta dhe plot pluhur apo në ditë me shi plot baltë, pengojnë dhe vështirësojnë kalimin e automjeteve dhe kombosorëve në këtë zonë. Ndërkohë, kjo lagje asnjëherë nuk ka pasur sinjalistikën e duhur rrugore, duke bërë që perëndimi dhe agimi në këtë zonë të jenë për herë i errët. Errësira që shoqëron çdo natë rrugët e kësaj lagjeje është një rrezik që i ka noset frikshëm në mënyrë periodike mijëra banorëve të kësaj lagjeje dhe lagjeve të tjera, të cilat janë ngushtësisht të lidhura me këtë rrugë. Banorët jashtë kamerës shprehen se ka pasur shumë raste të incidenteve të cilat kanë ndodhur si mungesë ndriçimit. Prandaj, bëjnë apel që kjo rrugë të ndriçohet dhe të rikonstruohet sa më parë. U mbetet vetëm shpresa se kjo fushatë elektorale do shërbejë për të përmirësuar diçka dhe premtime të mos mbesin vetëm në letër.